Dje në komunën e Gjilanit në orët e pas ditës pati të reshura atmosferike, erëra të forta të cilat bën dëmtime materiale, mirë po nuk pati persona të lënduar. Drejtoria shërbimeve emergjente reagoi në këto pjesë të qytetit. Po ashtu edhe drejtoria shërbimeve publike doli në vendin e ngjarjes për t'i parë dhe vlerësuar dëmet të cilat janë shkaktuar. Drejtori i shërbimeve emergjente Sami Spahiu për TV Valin pohoi se shërbimet emergjente zjarr fiksit kanë dalë në vendin e ngjarjes duke larguar nga rruga pullazë që kanë rënë nga erëra të forta. Njoftoj se në 24 orët e fundit ka qenë një alarm i pastërisë dhe rrëveshje të shkurtër. Me erat forta ku është bën edhe është njoftu opinioni publik përmes mediave dhe edhe kohës atmosferike që ka mbajtur dje, sidomos në orët e pasdites. Dije që dje ka pasur edhe shi në pjesën e epërme të Gardishit, Kishnapol, ku është një lum, është dalë prej shtratit dhe ka marrën një shtëpi, disa shtëpi ka prekra dhe një disa vetura aty. Nuk ka bërë dëme të mëdha ashtu në njerëz, në ekonomi familjare janë ende të paevidentuara. Ka pasur edhe një shembje dhe në Kishnapol, në muri i një familje të borë shtëpisë. Ndërsa në pjesën e pas ditëve pas asaj kohë, diku në distancë 2 orë, kemi pasur të rreshëra shi në pjesën e poshtme të qytetit, sidomos fshatin Velikinc, edhe të kërlogja e vishnjeve, ka pas vërshime dalje të ujit, të kanalizime dhe kështë në radhë. Erat forta ka pas pjesën e poshtë në qytetin, në hyrit të Malishekës, ku ka godit disa shtëpi. Kem pas disa pollazet shtëpive që janë marrë nga era dhe janë rrë në ullë, që ka bërë si pasojë ndërprejën e rrugës në hyrit të Malishekës. Ekipet e zjarë fikse dhe shpëtimit ka ndalë në kohë në gjitha raset dhe me kishë në forin në bremru me kohë. Kem pa atë gjitha zhvillimet në kohë reale, daljen e lëmeve, ujit dhe treshërat, se si kanë vazhdu. Këtu kem bo intervenimet me kohë në zhblokimin e rrugës, kështu që i falendere dhe ekipet e emergjensave të mbrojtë dhe shpëtim, që i kam bo një pun të mirë, gjithashtu zbashkëpunim me drejtorin e shërbimeve publike. Ndërsa drejtori i drejtorisë së shërbimeve publike, Nasar Korça, deklaroi se si rrjedhoi emoti të paqëndrueshëm ka pasur dëme materiale në ekonomitë familjare, por pa dëme në njerëz. Në fshatin Malishevë ka pas tjekje të pollaseve të disa shtëpive, fatmirësisht dëme materiale, pollaset cilat kanë rënë mbi makinat të banorve që kanë qenë aty përreth, gjithashtu në të kompania Tali ka pas dëme materiale edhe atë tjekje një pollase të garazhës edhe dëmtimi disa veturave që kanë qenë në parking. Mande në lagjen e vishnjeve që se dojme në Arbëri ka pasë vërshime të ujë. Shumë edhe në fshatrat Gumnisht, Gadesh, Kishnapole ka pasë vërshime të bukur të vallë. Nga krejt kjo rezulton që dame materiale ka bukur të vallë, komisioni nga mbrojtja dhe shpëtimi jënë të bo analizat edhe jënë të bo raportin final të dame të shkaktuara. Po fatmirësisht dëmet cilat janë vetëm materiale. Nuk kem pas dëmet në njerëz, nuk kem pas lëndime të njerëzve. Kemi shkatrim të infrastrukturës në disa pjesë edhe qytetit edhe në fshatra, po që ne sot kemi fillu me sanimin e tyre edhe do të bëjmë shpash që të kthejmë gjendjen e normale. Drejtori i shërbimeve emergjente bën apel tek qytetarët që në rast të rreshurave atmosferike të mos bëjnë lëvizje që të jenë të sigurt. Në rast të tilla, sikur djeshësh ka qenë, edhe pse ka qenë lokalizuar kjo pjesa e frymë dhe era të forta, edhe rrëveshje të shkurtra, lëvizjet të çmangën komunikacion, qoftë me vetura, qoftë në lëvizjen kom, qoftë me mjetet të tjera. Nuk do të thotë se janë vetura dhe i garantuar nga kafatësit. Se pullazët që kanë ra, kanë pas fatin gjitha me ra në tokë dhe nuk kanë ataku jetën personat fizik apo veturat me njerëz në vetur. Lusë që në këto raste përkohësisht bëjnë strehimin e momentit, të ndalin, mos bëjnë lëvizjet, gjendet në një pozicion më i gjendshëm për sigurinë e tyre, se nuk do të thotë që ne mund të reagojmë në momente kur nuk ditë ku ndodh fatkeqësia.